Këtu shihet ta zëm një fotografi nga viti 1895, ku shqiptarët i kanë mbiemrat e serbizuar. Lukaj Lukic, Shabaj Shabic, Vulaj Vulic, shihen të gjithë me qeleshe, përveç këti mësuesit këtu. Kjo është nga fotografi nga manastiri Deçanit, në trashëgimin kulturore në Kosovë që është ortodokse, nuk është marë parasysh fare që aty kanë qenë shqiptarët asnjëherë. Ajo është serbizuar tërësisht. Para një shekulli kanë qenë shqiptarë në këto, dhe kur Serbia ka fituar, në fakt e ka marrur me dhunë Kosovë 1913, ajo thjesht i ka dëbuar shqiptarët. Shqiptarët në përshekuj e kanë ruajtur trashëgimin kulturore ortodokse. Po? Këtu, në oborë në manastirit të Deçanit, pashu shtihen shqiptarët. Që është simboli i ortodoksisë serben. Ma dje, këtu në manastirit të Deçanit është një dhuratë e Skënderbeut. Manastirit Deçanit e ka portën ka perëndimi, ka qenë kishë katolike dikur më herët, por bëhet fjallë që Serbia dëshiron të ndryshoj historinë në mënyrë që të na rrezikoj ardhmërinë. Pra ka qenë kishë katolike që është bërë manastir. Që është bërë manastir. Dhe që është simboli i ortodoksisë serbe, jo vetëm Kosovë, po dhe në përgjithësi apo jo. Po, tash domethënë Serbia mundohet që ta uzurpoj trashëgiminë kulturore, t'u marrë shqiptarëve me sjetën dhe në këtë mënyrë ta shkëpus lidhjen e antikitetit me modernitetin. Këto foto janë para një shekulli. Para një shekulli, dhe para një shekulli manastirin e Deçanit është mbushur me shqiptarë. Po, pa tjetër. Kurse sot nuk mund të hysh fare, sepse i kanë bërë zona eksteritoriale që si do t'i shojmë në vijem. Po. Por para se të mërim atje, kjo është afrest nga Patrikana e Pejës, sëri shihen me qeleshe, nuk ka kur far kapelet në gjajsh me serbët me këto. Në këtë tjetërën është varrimi nga vitin 1633-34 i Sava 2, Peshkopit Sava 2, shihen qeleshet në rendin e dytë. Po, janë shqiptarët me qeleshe. Qeleshe nuk është karakteristike serbe. Jo. Po? Këtu shohim një manastir në qendrë të Prishtinës, në teritorin e Universitetit Prishtinës, i pa përfunduar, i ndërtuar gjatë viteve të 90-ta nga Miloševiqi. Kur u tërhoqen forcat serbe, në të njëjtën kohë ky mbeti i papërfunduar. Pra si mbeti i papërfunduar projekti i Miloševiqit. Është ende atje. Edhe është ende atje. Domethënë, Serbia ka pasur për qëllim që të ndërtoj sa më shumë kisha ortodokse, që në këtë mënyrë ta konsideroj që Kosova është djep i Serbisë në përputhje me falsifikimet historike të Akademisë së Shkencave dhe të Arteve atje. Po, ka foto tjetër? Po? Këtu shihet Patrikana e Pejës, plani hartësorët ja jep 250 hektarë. 250 hektar? 250 hektar. Kjo është qyteti Pejës në periferi. Shtrot fytja, etiket manastirit 2 hektar, 5 hektar. Qka i duhet 250? Qëllimi është që 250 hektar, 2.500.000 metra katror. Dhe me thënë, qëllimi është që të merën burimet e ujit dhe këtu rrëth e përqark të populohet me një fshat herdëkur. Po. Përveç se marrin tokë... Që administrim ka manastiri Pejës? Të drejt, këtu është një komision që përbohet nga një zyrtari komunës, një këforit, një policis, por të drejt veto ka pjestari i Patrikanës e Pejës. Ta shqytutje... Po shteti lokal i Pejës nuk ka asë një të drejt... Kjo është si ambasad. Pra 250 hektarë në zemër të Pejës administrohen vetëm nga manastiri pa drejt nga pushteti lokal. 25 zona jene për Kosovë kësisoj. 25 zona? 25 zona me gjithsej rrëth mbi 6.000 hektarë. 6.000 hektarë janë zona ekstrateritoriale po i konsideroj që administrohen nga serbët brenda Kosovës. Fotoja tjetër? Këtu shihet se si brenda qytetit e Lipjanit është një zonë e tjera ekstrateritoriale e cila thjesht do të shëndroj Lipjanin në një mitrovistë të dytë. Tash këndej pari mund të kalohet. Përse është ndarë kështu? Përse është ndarë? Për shkak se këtu ndodhet një manastir, i cili quhet manastiri i Shën Florit dhe Laurelit, që janë në fakt datojnë qysh nga koha e Ilire. Po. Dhe me thonë, edhe para krishterizmit... Ato kanë qenë aty. Po, ato kanë qenë aty. Po. Fotoja tjetër, e këtu shihet, kjo via e gjelbër këtu, është zona eksteritoriale në dalit të Prizrenit manastiri i Kryeengjullve. Ose Shën Arhangjeli si e quen. Është me rëndësi që të vrejtë tu se si i marrin kuotët e larta malore. Pra, nuk ndalen në lugin, për e marrin edhe malin, sepse kuotët e larta malore kanë rëndësi strategjike, ushtarake. Dhe me thonë, aty i vendos antenat, i vendos snajperet, i vendos bombarduesit, dhe në këtë mënyrë dëshirojnë që të kryojnë këso ambasadash që nuk jenë vetëm të rëndësi... Sa hektar është kjo? Kjo është dikundra 300 hektar. 300 hektar për një manastir që i gjithi nuk mund tjetë as 2 hektarve. Tamam. Po, ka foto tjetër? Në gjajshëm, plani antisarit e parashe një Kosovë shumë të rezikuar dhe saj përket decentralizimit. Kështu, me njërë të kuqe, janë 5 komuna që i kontrolonë Serbia aktualisht. Shtërpësa... Në falë, qëta me të kontrolonë Serbia aktualisht? I ka strukturat paralele aty, që janë dekta... Do thot që aktualisht, këtë komunë,
këtë komunë, këtë komunë, këtë komunë dhe këtë komunë e qeverisin serbët? Po, definitivisht, domethënë aty janë zyrtarët e ministrive të qeverisë serbisë. Zyrtarët e ministrive të qeverisë serbisë, pra të serbisë të Beogradit, jo të serbëve të Kosovës. Serbisë Beogradit. Pra brenda territorit kosovar, ky territor me të kuqe administrohet ende nga Serbia? Po, këtu ta zëm, ka edhe kufizim në lirinë e lëvizjes, por sa hyn në shtërps, atëherë aty të pret një postblok, ku të legjitimojnë për të hyrë brenda. Po. Në komunën e Shtërpës. Dhe këto që po prej me pasaportën e Republikës së Kosovës, hyn dot në këtë territor? Këta nuk e di, nuk kanë provu as kusht hy me Republikën e Kosovës, por këta i njohin dokumentet e UNMIK-ut. Këtu patrollon nga një herë me të rol këfori, dhe policia UNMIK-ut, mirë po, jo dhe shqiptarët. Tash në Novo Bërd, me gjithat ka shumë shqiptar, e tash plani antisarit e trefishon Novo Bërdën, duke e zgjeruar atë, mandej e bën komunën e Rani Lugut, komunën e Parteshit, komunën e Klokotit të Greshanisë. Këto që janë me ngjyrë roz, me ngjyrë roz, po. Tash, cilës që... Këto janë teritorë në administrim sërb apo të përbashkët? Aktualisht janë të përbashkët, mirë po, këto i bën plës si sërbe plani atisarit, dhe e shini ku është qëllimi. Qëllimi është që këto të ndërlidhen me njëra tjetërën, dhe të kryot një kanton sërb në anën lindore të Kosovës, në gjajshëm si kurse në veri, me qëras Preshevë dhe Bujanovë se do të ndashin dhe do të izoloshin nga Kosova. Ndërka i sa i përket veriut, Serbia dëshiron që ta zgjeroj ka veri perëndimi, me këto janë pjesë planit atisari? Këto janë pjesë planit Ban Ki-munit. Ban Ki-munit. Sepse Ban Ki-muni çdo fshat sërbe. Pra, plani atisari kishte territoret me të kuqe që i qëndrojnë në administrim sërb, dhe këto me rozë që administrohen në mënyrë të përbashkët, po më shumë për sërbëve, Ban Ki-muni shton dhe këto territore? Shton edhe këto me ngjyrë të kaltër. Po këto me ngjyrë të kaltër, çfarë janë? Këto janë vende me shumicë serbe, të cilat nuk janë kuadrët komunave të atisarit, e që në faktash, si pas pikave të Ban Ki-munit, do të kemë policinë e ndarë, gjyqësinë e ndarë dhe çdo gjë tjetër. Pra, në një farë mënyre, brënda teritorit të Kosovës, të gjitha këto njolla me ngjyrat ndryshme, mund në një rast pra të mundshëm të kthehen në territore ku nuk kontrollojnë dot, janë jashtë kontrollit të qeverisë Kosovës. Po. Sa përqind të territorit të Kosovës? Kjo gjithsej do të aktualisht është rreth çereku, po do të mund shkoj deri te 1/3 e territorit të Kosovës. Deri në 30% të territorit të Kosovës? Po. Edhe e sheni këtu tash. Këtu ka enklav shqiptare tash me ngjyrë të bardhë. Aktualisht serbët janë enklav, por këtu është fshati Bresalc. Po. Në komunën e Gjilanit kjo do të bëhet enklav shqiptare. Pra, aktualisht enklavat janë serbe. Mirë po, po që se zbatohet plani atisarit dhe Ban Ki-munit, këta do të mund të ndërlidhen territorialisht dhe shqiptarët përfindojnë të enklavizohen.